Wikipedia, Libri na Abdia. Capítulo Estado Madeira. Abdia. Libri na Profeta Abdia. Quando Libri na Abdia se falar? No capítulo de Estado Madeira. Passa Mosit e a Libra do Escutor. Passa Joelit, passa Danielit, gena digita que tu Libra é Escutor do Profeta. Passio ele, vas don Amosi, de uma paz via na Bedia. No Vargo, o Estado Mediatado. Pozonho. Lhe dizoiane. Por mim, mal inesione, do te ia na taixa via tua, do te ia de nevão de cheind, deste pia Jacobi, do te estier, no dor prona te veda. Este pia Jacobi, do te ia de nezear, este pia Josef, de neflag. Por estupia é sal, do te ia de cicalamista. Ata do ta diegin, do ta glabroin. Deste pisa é sal, nunca do te embeta da se nitrasguentar. Se pseca folha urzote. Motor, piutia ima as nos acusiar, que o flag. Candonho lidia me librin e mateut, nem me diet, curthot se un, poi o pagzoi me ui perpendim. Por aí que vien pas meia, as mei forte é un, de unu que a me den as tambai sandália de ti. Aí do tio pagzoi me frima na chain da me ziare. Mir, ziare xerben por te esperber matéria. Digitas tu por te purificar. Cor matéria nunca xerben para zia, por chamo druri, ou se mbeturina te jetebe, Zjari i djeg, e kthehen e hirë. Por nëse djeg arin apo argjendin, pra nëse djeg metalet të çmuara, ato purifikohen, pastrohen. Kjo është, zjari shërben për të gjitha këto. Zoti këtu ishte duke krahasuar popullin me mbeturinat e gjetheve apo me drurin. Dhe se do ishte duke dërguar zjarë për t'i djegur, sepse zjarri konsumon çdo gjë që nuk është metali i çmuar. Dhe kështu ishte populli i Izraelit. Por kjo nuk ka të bëjë me zjarrin spiritual. Edhe pse e dim se Perëndia është zjarr, pasi na purifikon dhe thot se bijtë e Zotit i sprovon me flak, sepse bijtë e Perëndis janë arë dhe argjend, dhe thot se i sprovon ashtu si sprovohet ari dhe argjendi, dhe thot se dalin të rafinuar, të pastër dhe perfekt. Por kur flet këtu te Abdia, Perëndia është duke folur dhe thot se do të lartësoj kishën e ti në të ardhmen. Dhe në vargu 17 thot se por mbi malin e Sionit do të jenë ata që mbijetuan dhe do jetë një vend i shenjtë, duke i referuar kishës së Zotit. Dhe nga ata që mbijetuan është duke referuar atyre pak të poplit të Izraelit dhe të Judes që do të shpëtonin dhe do të ishin vërtet duke besuar të Perëndia. Dhe të më, në përmjet këtyre të mbijetuarve erdi Jezu Krishti dhe filloj kisha e Perëndis. Ndaj këtu thot se këta të mbijetuar do të ishin të shenjtë dhe se shtëpia e Jakobit gjithashtu, pasi nga Jakobi doli populli i Izraelit dhe do të shtinte në dorë pronat e veta, le të themi bekimet që Zoti ju a kishte hequr atyre, pasi ai kishte ndëshkuar popullin e Judes. Por Zoti shpëtoi dhe mbrojti të mbijetuarit dhe i dërgoi në Babiloni, e nëpërmjet tyre erdhi Krishti Jezus, dhe thosë të tjerë do të ishin ndëshkuar me zjarr. Kështu ndodhi fizikisht, sepse kur ushtria e Babilonisë arriti në Izrael, në Jeruzalem, ata shkatruan qytetin, tempullin, me zjarr, i vun flakën dhe e shkrumbuan të gjithën. Këtu përmbushet të vargu 17 dhe 18 i librit të Abdis. Por është ndryshe nga zjarri spiritual që jep Zoti.